Si e pritën familja? E di që nona u mërzit para se me ndodhë, po masi u ndodhë, e di që një fjalë të mirë që ka thonë, ma mirë që veç ta shoh që aty që kom djalin miner të ulen. Veç zoni me tani, tha, po, tha. Kjo ka rëndësi për mu, tha, veç me një oj mam të më thirë, kjo ka të në jetën nëse jesh aty veç zoni me tani, tha. Kjo mjafton për Sa mu. është e rëndësishme për një nonë, veç me ditë që e ka shumë zor. Vajza? E Amara se din alo. Alo se din. Alo nuk e din, me Olën fola prom, do të me gjetë në mënyrë me ja kum menu me shku, po psikologia ka bu është 8 vjeç edhe është e re, alo mundet me marrë për zemrës. Mas ne edhe fëmija mundet me ja thonë ai fjalë edhe mu prek, jo. Vjen ai farë lloj bullizimi, a ku me ditë. Po mirë, po tash rrjetet sociale dhe fëmijët nuk janë fort kursym. Mundet me marrë vesh në ashtë është edhe ma keq me marrë vesh prej rrjeteve sociale, ose shoqënia, ose shkolla, ose çka po di unë. Qëtu e kena. Do shta duhet me. Po. Qëtu e kena bile shumë gatë të shku që se ka marrë vesh. Shumë gatë, edhe pse falë Zotit, Ola, nona e vetë i rrinë shumë afër, kështu shumë kujdeset mos mi dalë, ja, me TikTok maja, s'ka hiq, edhe ato në YouTube, veç ato vizatimet e ato lojnat, ato kukllat i ka, si ka dalë kur gjesh, po i thash, se mundet mi dalë edhe me marrë vesh prej fëmiva, prej na i kujna, edhe tash te ka bo plan që me gjetë në mënyrë mi kallzu edhe mi thonë që ja kanë hek atë komën qecke shtremt, se edhe ajo Komën problematike. Komën problematike, se edhe ajo më shtramojke. E kanë bo babin pirat, mi thonë. Po. Edhe mas ne i kanë mja pru një komë qyre të mirë të hekrit, tash t'i s'ka. Komë të Robocopit, po, komë të Robocopit. Do të mja gjetë në mënyrë, tha Ola, që edhe qashtu që valon, shoqnia u bu marak shumë, në momentin që e ki njoftu ti, si dashamirë, si publiku, si shumë jëmë bo marak, biles Nori një shok jam në Gjermani, me njëherë, halon spital isha, a i shku atje të protezat, me këqyrë, me këqyrë. Ki shumë mi që të kanë përkrahë në rrjetet sociale dhe që të përkrahin vazhdimisht, cilë të dhejnë marrë me njëherë të kanë thirrë, kanë ardhë shumë miq me të pa. E vërtet. Shumë njerëz, kur ke nisë me dalë prap rrjetet sociale, të kanë përkrahë shumë. I falenderoj gjithë ata cilët sa do pak na gjithmonë si popull kemi tregu që jemi popull human, dashamirës, nuk e lojmë në lësh njëri tjetrin. Kur gjo mos me mujtë me bo një fjalë të mirë, po le që përveç fjalës mirë, na edhe gjithmonë kur nuk e kemi mshel thesin, gjithmonë e kemi pas thesin e hapun si popull për çka do, për secilin pjesëtar të popullit tonë, këtë rast edhe për Amirin. Faleminderit gjithëve nga zemra edhe në emën të Amirit, po edhe në emën këtë popullit për ju popull prapë. Shumë faleminderit. Shumë është e vërtet, sinqerisht Valon, nuk më ka mungu kur gjesh. Fal Zotit shkaktar ti që ju ki najton kuni ki kallzu, edhe.